Drejtoria rajonale e tatimeve në Vlorë mbetet pa drejtor. Bledar Taushani ka dhënë dorëheqjen nga ky institucion. Lajmi konfirmohet zyrtarisht për televizionin 6+1 Vlora nga burime pranë drejtorisë rajonale të tatimeve. Taushani qëndroi për një periudhë të shkurtër në krye të tatimeve në Vlorë, ndërsa zvendësoi Ermal Pekmezin, i cili më parë drejtonte këtë institucion teje të rëndësishëm në qytetin e Vlorës, por një drejtori gjithashtu rajonale. Përpara se të vinte në krye të tatimeve në Vlorë, Taushani mbante rolin e drejtorit të drejtorisë së politikave të punësimit dhe migratore pranë Ministrisë së Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, detyrë që mbajti që nga qershori i vitit 2024. Por Taushani nuk ishte një emër i panjohur për drejtorinë rajonale të tatimeve, pasi edhe më parë ka qenë në krye të këtij institucioni, por çuditërisht sikundër edhe tani e ka mbajtur detyrën për një periudhë shumë të shkurtër. Tashmë që Taushani dha dorëheqjen nga ky institucion, Drejtoria rajonale e tatimeve ka mbetur pa drejtues dhe pritet që të hapen procedurat për emërimin shumë shpejt të drejtorit të ri. Emra për momentin nuk ka, ndërsa do të jenë strukturat e Partisë Socialiste, por edhe Ministria e Linjës, ai do të përcaktojnë edhe drejtorin e ri të drejtorisë rajonale të tatimeve.